Familja dhe profetët e Zotit. Është e habitshme se për çdo profet të përmendur në Kur'an, Zoti ka sjellë dhe të dhëna mbi familjen e tij. Këto të dhëna kanë lidhje me jetën e tyre bashkëshortore, si Ademi, paqja e Allahut qoftë mbi të, dhe Havaja, Ibrahimi dhe Sara, Ibrahimi dhe Haxherja, Musai, paqja e Allahut qoftë mbi të, dhe martesa e tij. Ashtu siç kanë të bëjnë me komunikimin dhe marrëdhëniet me fëmijët e tyre, si Ibrahimi, paqja e Allahut qoftë mbi të, me Ismailin, Davudin, paqja e Allahut qoftë mbi të, me Sulejmanin, paqja e Allahut qoftë mbi të, e tjerë. Kurse lidhur me marrëdhëniet mes vëllezërve, gjejmë Musain, paqja e Allahut qoftë mbi të, me Harunin dhe Isain, me kushëririn e tij Jahja. Në Kur'an gjejmë modele nënash si Merjemja dhe nëna e Musait, paqja e Allahut qoftë mbi të. Në Kur'an gjejmë fëmijë që nuk janë në harmoni me prindërit e tyre, si Ibrahimi me babanë e tij Azerin. Në Kur'an gjejmë prindër profetë, të cilët orvaten me gjithë mundësitë bashkëbiseduese që fëmijën e tyre ta udhëzojnë në rrugën e drejtë, si Nuhu, paqja e Allahut qoftë mbi të, me djalin e tij. Në Kur'an hasim dhe histori tradhtish bashkëshortore si në rastin e gruas së Azizit, e cila u dha pas Jusufit, paqja e Allahut qoftë mbi të. Në Kur'an hasim histori smire dhe xhelozie, Si ajo e Jusufit, paqja e Allahut qoftë mbi të, dhe vëllezërve të tij, të cilët komplotuan kundër tij dhe e hodhën në pus. Në Kur'an gjejmë modelin e nënës së privuar nga fëmijët, Asijen, gruan e faraonit, si dhe nënën e Merjemes dhe Zekerijen. Në Kur'an gjejmë dhe shembullin e Zekerias, i cili simbolizon dajën që përkujdeset për mbesën e tij, Merjemen. Vallë, si janë marrëdhëniet dhe raportet mes vëllezërve të gjakut sot? A ndihen vëllezër dhe a shoqërohen me njëri-tjetrin? Cilat janë raportet mes vëllait dhe motrës? A ekzistojnë ato motra të cilat i mbështesin vëllezërit e tyre dhe u qëndrojnë pranë? Si në rastin e Musait, paqja e Allahut qoftë mbi të, me të motrën, ishte motra e Musait, ajo që e ndoqi të vëllain derisa përfundoi në duart e Asijes, gruas së faraonit. Me ta hedhur në lumë, e ama i kërkoi t'i shkojë pas dhe ta hetojë. Ajo e ndërgjegjësoi se foshnja e hedhur në lumë ishte i vëllait, gjakut dhe mishit të saj. Zoti thotë në Kur'an, duke portretizuar këtë moment. Ajo i tha motrës së Musait, shko pas tij. E motra e vrojtonte atë nga larg, pa u parë nga të tjerët. Ai ishte vëllai, gjaku dhe mishi i saj, prandaj i duhej ta ndiqte dhe të kujdesej për të. Edhe pse Asia gjeti për Musanë e vogël, mëndesha dhe i ofronte atij ushqime nga më të ndryshmet, ai refuzonte. Këtë moment e shfrytëzoi motra e tij për ta kthyer të vëllanë dhe një herë në shtëpi pranë familjes. Ne bëmë që ai të mos pranonte asnjë mëndeshë. Kështu e motra u tha atyre që kishin birësuar Musain. A doni t'ju gjej një familje e cila do të kujdeset për të, duke e edukuar me kujdes? Kur shkoi motra jote e tha, a doni t'ju tregoj dikë që do të kujdeset për të? Ne të kthyem te nëna jote, që ajo të gëzohej dhe të mos pikëllohej më. Kurse lidhur me raportet mes vëllezërve të gjakut, në Kuranin fisnik gjejmë shembullin më të mirë, modelin më tipik, Musain, paqja e Allahut qoftë mbi të, dhe Harunin, paqja e Allahut qoftë mbi të. Kur Zoti e obligoi me mesazhin hyjnor dhe e ngarkoi me përgjegjësinë e nxjerrjes së Benu Izrailëve nga shtypja e faraonit, Musai i kërkoi Zotit që edhe Harunin ta bënte pjesë të këtij misioni fisnik. Musai tha: O Zoti im, zgjeroma kraharorin tim, lehtësoma punën time dhe zgjidhma nyjen e gjuhës, që ata të kuptojnë fjalën time. Më jep një ndihmë nga familja ime, Harunin, vëllain tim. Ma rrit fuqinë nëpërmjet atij dhe bëma ortak në punën time, që të thurim shumë lavde për ty e të të përmendim ty vazhdimisht. Askush të mos mendojë se marrëdhëniet e tyre vëllazërore ishin ideale dhe të përsosura. Edhe pse profetë të Zotit, ata ishin njerëz. Në historinë e tyre shohim që edhe vëllezërit më të dashur e më të afërt mund të ngatërrohen dhe të zihen. Haruni tha: O bir i nënës sime, mos më kap për mjekre as për koke. Mandej Musai kërkoi falje për veten dhe për vëllain, Harunin. Musai u lut, O Zot, më fal mua dhe vëllanë tim dhe na prano në mëshirën tënde. Por, Kurani nuk cek vetëm marrëdhëniet e mira mes vëllezërve, por sjell dhe rastet kur vëllezërit e një gjaku tentojnë të vrasin vëllain e tyre, si në rastin e profetit Jusuf, paqja e Allahut qoftë mbi të. Kjo urrejtje, mllef dhe neveri për vëllain e tyre, erdhi si pasojë e xhelozisë dhe vesveseve të shejtanit, sipas të cilave babai i tyre e preferonte Jusufin më shumë. Kjo histori dhe ngjarje e dhimbshme i paralajmëron prindërit që të mos bëjnë dallime mes fëmijëve. Dallimet nuk duhen bërë si në të hollat që u jepen, përkëdheljet, përqafimet etj. Familja është shumë e shtrenjtë dhe e rëndësishme në Islam. Te Profeti Muhamed, paqja qoftë mbi të, janë materializuar të gjithë pozicionet dhe statuset familjare. Atë e njohim si nip teksa qëndronte ulur me gjyshin e tij, Abdul Mutalibin, nën hijen e Qabes, ndërkohë që ky i fundit e pajiste me dhembshurinë e nevojshme pas humbjes së të atit. Atë e njohim si fëmijë të respektueshëm, i cili edhe 15 vjet pasi i kishte vdekur e ëma, qëndronte para varrit të saj me lotët që i rridhnin çurk. Ai vazhdonte të qante me ngashërim, saqë të gjithë të pranishmit shpërthenin në lot. Profetin Muhamed, paqja qoftë mbi të, e njohim si prind shembullor dhe ideal gjatë gjithë jetës së tij. Ditën e vdekjes, ai e afron vajzën e tij të dashur Fatimen dhe në vesh i pëshpërit diçka si shenjë intimiteti dhe afërsie. Sa herë që vajza e tij hynte në dhomë, Profeti, paqja qoftë mbi të, ngrihej dhe e puthte në ballë. Sa herë që nisej për luftë apo për udhëtim, personi i fundit me të cilin do të ndahej ishte vajza e tij Fatimja. Po kështu sa herë që kthehej nga udhëtimet, personi i parë me të cilin do të takohej ishte Fatimja. Profeti Muhamed, paqja qoftë mbi të, ofronte shembullin më të mirë të vjehrrit. Ditën kur vdiq nëna e Aliut, vjehrra e vajzës tij, ai e mbështolli atë me mantelin e tij, si shenjë nderimi dhe respekti për Aliun. Lidhur me natën kur u ngjit në qiell, Profeti, paqja qoftë mbi të, thotë, Hyra në xhenet, ku dëgjova zëra gostie. I çuditur pyeta, Për kë bëhet kjo? Më thanë, Për Harithe ibn Numanin, si shpërblim për respektin ndaj nënës. Thotë Profeti, paqja qoftë mbi të, Hyra në xhenet dhe atje gjeta Umu Sulejmën, të cilës i thashë, Paske hyrë para meje në xhenet. Dikush m'u përgjigj, Për shkak se i bënte qejfin burrit të saj. Aq e shtrenjtë dhe e rëndësishme është familja, saqë shpërblimi dhe sevapi i saj nuk llogaritet me sevapin dhe shpërblimin që mund të fitojë dikush i vetëm. Profeti, paqja qoftë mbi të, thotë, Zoti e mëshiroftë një burrë që ngrihet natën, zgjon gruan e tij dhe falin dy rekate. Këta të dy regjistrohen te Zoti bashkë me ata burra dhe gra që e kujtojnë Zotin shumë. Kjo do të thotë që nëse ti, o vëlla, e do gruan tënde, shkon mirë me të dhe e respekton, te Zoti shpërblehesh dhe vlerësohesh në maksimum. Sidomos në kohën tonë kur tradhtitë bashkëshortore janë shtuar frikshëm. Thotë Profeti Muhamed, paqja qoftë mbi të, Adhurimi në kohë trazirash është si hixhret drejt meje. Ai që respekton dispozitat hyjnore ndërkohë që njerëzit e tjerë kanë devijuar, është njëlloj si ata që braktisën shtëpitë e tyre e pasuritë dhe emigruan drejt Medinës. për të qenë pranë Profetit, paqja qoftë mbi të.